Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Kosovës. nZa është emisioni i cili tash disa javë po vjen në një termin të ri nga ora 21:30 në RTK1 dhe si zakonisht emisione gjithashtu I gjeni edhe në platformat tona në rrjetet sociale në Facebook dhe në Instagram me emrin nZa RTK. Sa I përket përmbajtjes e emisionit, ju e dini që në këtë emision ju sjellim kronika nga tereni, rubrika tona të rregullta dhe natyrisht nuk na mungojnë asnjëherë edhe mysafirët më nZa të momentit. Përshëndetje Ekzona, po duke shumë bukur e kuqja, qërta e ngjyra kuqe shumë e ngjana, e kanga, po duke shumë mirë. Edhe mu ka telin të kuqe, maj proteini, ma ka e falem dore shok të me. Përshëndetje nga ana ime, Ekzona foli për ndryshimet në orarin e transmitimit të emisionit tonë, dërse tani flasim për atë se qka do të ndishtë sonte në kuadrë të këti edisioni. Në pjesën e partë të emisionit kemi tëftuar kapitenin e Zë Mobile Prishtinës, unë I thëmë kapitenin e Prishtinës, është kapiten legendar, Edmond Azemi, I cili vjen sonte në emisionin nZa për të folur gjithë shka rreth karierës e ti 22 vjeqare në basketbol. Në pjesën e dytë, tëftuar e kemi repartistin e njohur nga labeli Babastars Onatin. Ai do të vjen në emision për të folur për publikimin e ti të fundit në bashkëpunim me Majkun Thiridajt, por edhe për shumë qka tjetër për projektet e reja që do t'i sjellë kështu në radhë. E si zakonisht Ekzona, emisionin tonë, fillojmë me rubrikën tonë tashmë të njohur dhe shumë të pëlqyer Insta. Face. Cili është lajmi parë? Lajmi parë është se është publikuar më në fund projektit cilin e kemi para lajmiru edhe një në një prej edicioneve të emisionit nZa. Bëhet fjallë për bashkëpunimin e Gjensila Mirtezaj dhe Piro Qakot cilët zbashku kanë sjellur pas 3 viteve më në fund. Bashkëpunimin e tyre sekretin, sekreti I tyre, sekreti e më kështu quhet kjo këngë. Në rrjetet sociale, Gjensila ka treguar se kjo këngë është punuar për rreth 3 vite dhe më në fund është finalizuar edhe me një videoklip nga regjisori I njohur Eduard Grishaj në Venecia dhe është një klip që është prit, jashtëzakonisht mirë, ka pas komente shumë të mira për klipin, por edhe për këngën që është shumë me rëndësi. Është bërë një shkak një fotografie publikuar në Instagram nga reperi njohën nga grupi TBA, ose si që njohën në The Bloody Albus, Klepto, I cili ka thënë, qka po thuni ju, a ju ka marrë mali me një diçka tre, dhe këmë bishkrim ishte në fotën e publikuar bashkë me repartistin më të madhë shqiptar, Unik Katil. Nuk është bërende zyrtare kjo gjë, me gjitha duke të shumë e mundshme dhe shumë shpejt që mund të sjellin këta dy, prap edhe një këngë tjetër, ku jemi mësuar tashmë që këngët në që vinë në bashkëpunim nga Klepto dhe Unikatil janë këngë që me një herë kthehen në superhite. E kur jemi tek publikimet e reja, një këngë e reja është publikuar gjatë kësa jave nga këngëtarja një u shqiptare me fanë pëtrore Rita Ora, Only One që u titulohet kjo këngë, që lesi e këngëtaren në një stil shumë të veçantë, ma dje kemi parë edhe si zë shkone në këtë videoklip. Arpër, që shtu dukë kënga edhe Rita në këtë projekt ri? Kënga, thëmë drejten e këmë dëgju vishë një pjesë dvogë që e ka postu në Instagram, halar nuk jem fut me dëgju, se une përshamu një ditë të ndite një kushtoj këngës kur qëtë Rita. Ta shpo në halim pak të njyra. Ti e din që une gjithmonë jem ka pozitiviteti, jem të e barba. Historisë të eme, gjithë më kam përqyri të eme në bjondinat ma shumë. Nuk është keshë zë shkanet, për rita dhe të kuqe mi bëha 5%. Më thonë ka për jashtim, nuk pjerrin keshë, pjerrin shumë bukër. Po, qa është? Po, ty tash mështin me një që mi bëtë barda, ti flëkt me edhin me... Absolutisht nuk është një interesin të eme të pëlqyri të kuqe që... Shlirë, shlirë, shumë e mirë, kanga, shumë e mirë... Po, edhe kështu që kanga, për ma shumë, javën tjetër më I me të kalzu. Mësarin, kemi me të prit me hartimin. Lajmi është këto arbër që ajo qka është përfolur për pas këti projektit rritës, gjatë këtyre ditve është edhe fakti se ajo është ndarë nga I dashur I saj. Kur gjo? Shalla hajrë. Adin se kur kush njeri nuk e din ku o kismeti, adin, magi bashkë që janë ndarë jo gonë, e gjendë I kanë matë mirë. Unë e apet që shtë në nëjë. Andrew Garfield, si pas burimeve të përdet shmës The Sun, thuet se a I ka dhe në fund kësoj romance, përshkak se ka pasur pretekstin se karjera e rritës është gjithë njëjë më shumë në rritje dhe se jetë asoj është në qëndër të vëmendjes, për këtë arsye a I donë të jetë private dhe kjo ka qenë arsye apse I ka dhe në fund kësoj lidhje. Kujtojmë që qipti është parë për herë të fundit së bashku në dhjetor të viti që lam pas, duke shëtitur dorë për dore në Primrose Hill në Londër. Kash,
pembyllim këtë rubrikën tonë sa fes me lajmin, po besoj një lajm shumë të bukur nga Rita Ora. E tash po vazhdojmë tutje. Cili është lajmi i bukur që unë do, që ka qit kangët? Që ka qit kangët. Po për mua është lajmi i bukur edhe Rita edhe mund do, abdë. Se gjithmonë më e shpres që ku me dit, ty a bo like-un në Instagram, unë dhe Miran, si nuk abdin. Kjo është mishë një under, që isha Allah bëhet realitet. Këtë sa i forget rubrikës Insta, Facebook, së ndër ndërsa ta një shukuesë dashur, është momenti që të ndjekim një storje, cila na flet për një këngëtare të re në skenën muzikore. Kjo është Albulena Berisha, e cila para pak javë është ka sjellur projektin e saj të parë me titull Kime Pa. Ndjekim storjen dhe kthehemi sërish në studio. U kthyem në studio dhe tashmë me ne është mysafiri i parë për sonte. Siç e tham në fillim të emisionit, në këtë pjesë do të flasim me kapitenin më të suksesshëm në basketbollin shqiptar. Në 22 vite të karrierës së Akzonaje, ka fituar 37 trofe. Javën që e lan pas, bashkë me ekipin e tij ZM Bal Prishtinën, fituan në Final 8 në Kupën e Kosovës, titullin e 43 me radhë. Shumë kënaqësi që e kemi në studio kapitenin e ZM Bal Prishtinës, Edmond Azemin. Edmond, mirë se erdhe, faleminderit që jeni në emisionin nZa. Faleminderit juve për ftesë. Mirë se gjetë. Qysh po njesh? Po, po. Pa ti hodhur normal se. Prej lojës. Prej lojës, tani humbja tani pak. Unë personalisht po më thonë që si njerit që kur e hup lojën, kur e ki lojën dorë dhe hup, edhe nuk mund me flajt tani s'kum flajt mirë. Normal që jemi dëshpërum pak, apo u tonë. Një qatë aspekte tani jemi lojë shumë. Se kemi dhonë ato maksimumin. Maksimum. Do flasim edhe kemi po, flasim edhe për këndeshje. Jo rastësisht gjatë prezentimit e tham që je kapiteni më i suksesshëm në basketbollin shqiptar, bashkë me ZM Bal Prishtinën, ndoshta shumicën e trofeve i ke fituar ty, 37 trofe deri tash të fituara edhe. A ka qenë vështirë për ty me gëzu këtë epitet sot? Normal që e kom sakrifikuar gjithë shka, do me thonë, për këto trofe, sepse që tashu ne kom 38-37 trofe, do me thonë, i bjen për... Së po do me thonë që une prej 16 vjeqarë kom fillu, do me thonë, profesionalisht, po, profesionalisht, apo me kontrol që tojmë në, i bjen 2 trofe e gjysë. 2 trofe e gjysë për një që të... 2 trofe e gjysë, dhe me thonë për një vetë. Normal që është te për shtirë, sepse vetëm na sportista e dim, po se që është na basketbolista që në qëfar kushtet e kemi, që shushtrojmë dhe so duhet me thonë, so kohë kalojnë, dhe me thonë, jashtë familjes, do me thonë vetën palestër dhe normal që ajo gjithë her punat paguat. Po se qërështë unë e gjithmonë kom punu shumë individualisht dhe për këtë arsye me ende aktiv dhe normal që gjithë punë është për bletë. A e ke mendu në arë karjerën që shtë që e kisat, që të sukses, që ka të shumë trofe, që ka që vjetë me basketbolin? Po jo, jo, mos me trajtë nuk kom mendu, nuk kom mendu që kom e fitu ka shumë. Nuk kom mendu që kom e fitu ka shumë, kom mendu që kom e qenë kretë ma ndryshe, por tani do me thonë se me punë kër e bona, po optonë edhe kër ka fillu, do me thonë ajo është problemi, po dyti, treti, trofeja, po optonë tani... Tani botë edhe smundje, smundë është patu me najtë. Smundë është patu me duke. Kretë po thonë, ta le basketbolin, po optonë, thash, jo, deri se nuk e qoj, tha një 40 kupë. 40, s'ta metë edhe shumë, edhe 3. Jo, edhe 3, edhe 3, jo, nështë edhe, ta shofim, ta shofim. Ta shofim. Edo, kur si largu për Prishtinës? E për të në pej kontratës parë, kur kënë në shutë, gjithmoni kënë ajtë besnik Prishtinës. A që ka shumë e lidhë me Prishtinën, tregona pak, pse? Nuk është që s'ki pas oferta, medalja është? Kum pas oferta dhe medalja është, kum pas oferta dhe maherët ju dini që Liga ka qenë shumë e fortë në Kosovë dhe kum pas oferta dhe me thonë për shumë klubëve dhe oferta shumë atë mira se në Prishtinë, me kushtë shumë atë mira, por nuk jom ljargu për Prishtinës, vetë me arsye dhe me thonë ka qenë pliset. Sepse kom di që nëse ljargone edhe une, thashtë që ako me mbetë për klubit. Normal që jem gjithmonë këshillat e kom marrë për e prindve edhe do shokët e mi, që kom dhe me thonë shumë besim të ata, dhe më kam përpozu, tha ma mirë, tha rrit, tha në vendin, tha ku të respektojnë edhe ku dojnë, se me shku do me thonë një klub tjetër që është me thonë klubi privat, se klubi privat, po thonë pronori klubit, një natë e sheveq, një under
keqe, edhe thot jo, unë e mos qëm pjesë e klubit, qka bo tani shumë e klubit. Dhe vendim dhe me thënë që komor nuk pendona kur, do me thonë është i qëllinshëm, është i drejt, do me thonë që të ndimoj, do me thonë, qytetit, të ndimoj edhe shikuzve, që menejt edhe besni klubit, dhe në fund, do me thonë, ajo më ka shpërbly, posa qërishë më kam përkrohë edhe klubi, më ka përkrohë edhe plisat, edhe të gjithë të trofej. Ti të tipi olli e qëta? Ska, që të jem një vi? Po, që shtu thonë kretë si zaneti, që thonë zaneti, të të pjolli. Po, të që ashtë. Nështë apikrisht në kohën kur shumica e njerëzve, shikuzve, atyre që e përcjelin basketbolle, kanë mendu që ti do të pensionohesh nga basketbolle, ti u rëktheve me një forë shumat madhe, sidomos në ndeshin e fundit që ishte Kosova me Rumanin, ishte një prej lojtarve kësht lojës. Që është bërë mundi këj fakt, u rëktheve, nështëta me më shumë forë se sa ke qenë dikur? Po, e vërtet se mu kaftu, unë kom qenë pjesë e përfasusës, por... Në 2017 në kene ndërri. Po, tani kom thonë që do të lojë përfasusën përshkak që kom pasë problemet privatet familjore, dhe nuk kom mujtë më qenë pjesë e përfasusës, unë e kom lemru edhe kryetorit atërshën që ka qenë zotëria Rol Belegu, që nuk mujtë me qenë pjesë përshkak problemeve, që kom pasë privatet familjore me cekë. Tani kom pauzu, do me thonë, i bjen 2 vjetë prej përfasusës dhe në fond do me thonë që... Kur të shbë ftesë, po? Po, kum ka bë ftesë Damiri, treneri Damir Mullamerovici, thjesht kom dosh me ndimu ekipës përfasusës se kom po, që kom po edhe kom bisedu me to që edhe do ljetarë ka qenë të lëndumë dhe nuk mundet me orë si Gzim Orina që ka pas lëndumë, do me thonë, pulpin e... që thënë pulpin e komës dhe doljetor tjertë dhe e kom pranu ftesën dhe jem rekthy, do me thonë, përserin kunder përfasusin e Rumanisë dhe kom tërgu, do me thonë, lojtë mirë, kom luftu, do me thonë, përshkët. Që jesi vena, sa ma e vjetër, qash ma e mirë? Po, normal se kur jem fush, do me thonë, duhet me tërgu, do me thonë, që duhet me dhonë maksimumin, sot do që ljunë 5 minuta, 20 minuta, sot do që lujnë duhet me dhonë maksimumin për me fitu ekipa, se na thjesht po lujnë për ekipë, nuk po lujnë veç për individualisht statistikat e veta. Po se qërish kërën pytja për fasuse e Kosovës. Na prezentojmë shtetë. Krejt habitën me shpirtin luftarak që të karakterizonë, si të mos gjatë kohës kur jenë në parket. Edhe soa vjetë do të kemi në basketbala do? Po... Kjo është pyta që... Kjo pyta më përmëllim... Që si adi përgjigjëm. Së mujmë e thonë sakt se për zdo vjetë i thome dhe një vjetë. Dhe një vjetë veç është ty plus një plus një, se një plus një gratisë. Mëse kin menë e gjithë një vjetë. Po problem është se... Une e kom të regu se une do të luet dheri se o kom forcë. Do me thonë edhe... Une e kom pas fatë që e kom një farjetë sportive dhe nuk e kom pas lëndime. Se dhe lëndimi, dhe me thone, e kufizon, dikon shumë edhe kufizon sportistin që duhet tani përshkak dhimbjeve ose përshkak mos me pas probleme ma vonë me gujt ose me shpinën, e lënd tani sportin, po thonë une për basketbolin, por une për fatë mirë nuk e kum pas këto probleme, se shumë jëmë kujdes, dhe me thone, për trupin tim, alo po kujdesna, edhe kjo është arsyja vetme që une endojmë, dhe me thone, të lujtë, basketbol. Dhe krej që ka mundet me dhim të zhvish kur hu Prishtina, kë trupi kur... Po, ashtu, veç kur hu Prishtina... Dhe më zanë, ase për ndryshme. Edo, pjese emisionit ton janë edhe disa pytje befasi që dikush i bënë për mësafirin ton. Për ty i kemi zgjedhë disa persona shumë të veçantë, të pak të ne po besojnë që janë të veçantë për ty. A kino i de kush mundën me qenë ata? Apo po dojmë me u befasu, mami? Po, mami më befasu, se diçka më shkon mendja, por tash mami... Unë e di ku po të shkon ty mendja, po jo, se e di që e ki pik dojt Eman. Nuk është Eman. A, tash u, po tash me... Menova tash për fëmijë, tash po se... Jo, hajde. Pyqen e parë? Përshëndetje, mi shtemi. Përshëndetje Radio Televizionin e Kosovës, të që popullën e Kosovës, dhe drejt me ju thanë, më malë për juve.
Shpresoj që do të shihemi shumë shpejt, edhe jemi pres në New York, ku jetoj edhe veproj. Kam një pyetje, e di që është Eda. Sonte kam misofir në emisionin e juaj, kam një pyetje për Edën. Sipari, Edën e gjithmonë kam të irsine, edhe do të vazhdoj edhe kështu për tonë jetën. Edo është dërë shokë dhe miste mi më të mirë, dhe do t'ja shtrej një pyetje. Sine, drejtë në më kalcu, sante, edhe du e vërtetën tuaj, ta dinë edhe kretë Kosovo, por ta di edhe onen se kohë të gjysën e jetës se kene kalu bashkë. A e maj mirë ti, a Flori Amiftari, sine. Ju përshëndes. Samir Shlaptau ishi. Samiri, po. Ja, më keni befasur. Së kom pritë që kemi me morë Samirin. Se pari se përshëndes Samirin edhe familjen e ti, e di që është në Amerikë, se jem konë kontakt me Samirin, po jo shumë shpesh, por kontakt jemi kështu për gjithësi. Përshëndes shumë, po na mungon shumë. E vërtet të se na kemi do me thonë kështu një fjali që e thonjë sine, kjo që ështu. Djoli jam. Për gvelse, po. Djoli jam, ështu, djoli jam. Për dashnis. Po, për dashnis. Njeri që dënë djolin që ato. Po, se unë e shumë vitë, kemi lutë edhe me Samirën në përfasuse në Shqipnis, po ashtu edhe jemi konë edhe në Prishtinë, e dini edhe tani jemi lirë njoni me tjetërën. E që tashtë ju përgjigjë pytjes unë Samirit, a e ma miru në a Florioni. Shikoj thash se unë e Florioni do me thonë po lujmë do me thonë pozitët e njejta. Tash gjdo kush do me thonë dalohet për diçka. Për shembull Florioni ka qenë shumë maj mirë për shembull për kundër sulmet. E dini shumë mirë që ka qenë shumë atraktiv, kom letari shumë i shpejt, apo uton për mu shumë letari mirë, që do me thonë ka kontribu shumë për ekipën e Prishtinës. E që tash është edhe drejtor general të na, unë jam tjetër do me thonë model. Unë jam... Kush është më i mirë? Unë jam më i mirë. Çkaç? Por. Samir, Edmond është më i mirë. Samir, unë jam më i mirë ti e din. Unë jam më i mirë, mos e dhënoni, unë jam më i mirë. Pyetja e dytë për Adon. Përshëndetje kapiten, pyetja jam është e plisave, është cila ka qenë kryesia më e mirë e KB Prishtinës? Po të lasë për kryesinë e KB Prishtinës se për plisat vjetë si kryesia jam e soja. Edhe pyetja tjetër është cila ka qenë atmosfera më e mirë si pas teje. Kryesia më e mirë? Kryesia po mënon e plisat. Ekipet, jo ekipet. Ekipet, ekipet. Se për plisat nuk... Ta nuk diskutojnë që është... Po, se plisat gjithë mund kanë qenë dhe me thonë një. Apo optën, se unë e di se gjithë mund plisët ja kanë qenë njësë, kom pas darje ma heret, apo optën. Po, është një pytje, është një, dhe me thonë, pytje shumë me vend, apo optën, se do të me pas parasysh se edhe ma heret ka qenë kryesia, dhe me thonë, që ta është këtë po thonë partijake, aden, se dikush po thonë ma heret li dhe ka, për dhe ka, apo optën, por une këtë aspekt, une kur se kom shiku. E që tash une, a u konë maj mirë organizimi, une për të regojë, organizimi kryesis e sot në shumë maj mirë se ma herët që ka qenë. Kjo është do me thonë realitetet dhe mu kërkush smudet me thonë. Do me thonë që tash është në këtë aspekt, do me thonë organizimi të shumë maj mirë që tash. E për atmosferën, atmosfera maj mirë në solë, po? Atmosfera maj mirë në solë. Nësë të kujtohet, ose që ki, po? Cële ndeshje, cële vetë? Shikoni, thash se na, përni me... Zdo herë ku jo në plisat, natyrisht është atmosfera shumë e mirë, po... Atmosferat kur ka qenë derbi ato, atmosferat gjithmonë ka qenë dhe me thonë mrekullushë, më nuk mu me qëtash me ndo një... Në është atëherë kur kemi fitu me Mabeteksin, ose me Levskin kur kemi lujtë këtu për Balkan Ligën, adin janë disë atmosferë, disë momente që përni me një haraj. Ose me qelin, kur ka qenë, do me thonë, i qeli, kur ka inderi, do me thonë, kur ka ndru jetë. Edhe atëherë ka qenë atmosfera mirë, kur kemi lutë finale me Mabeteksin. Po mduke që atëherë ka qenë atmosfera maj mirë. Qaj e viti... Njopë, edhe këto atë fundit, po, mujuna me cilë si një prej matë mirave. Falinderit, e përshëndet, është
Tigrin, falëse kryetorin e pliseve dhe të dëshiroj çdo sukses gjithmonë kom me qenë me ju. Sa premtemi mirë. Po vazhdojmë edhe një pyetje tjetër e kemi. Babi, sa kupa dhe sa medalje i ke marrë deri tani? Të dua shumë. Kjo është Eta. Pika jote, Eta. Po, sa medalje tash. Para, më keni befasu edhe me vajzë, edhe se ka di që edhe vajzë, më keni me marrë bashkë. Deshte me thonë që edhe unë e të do shumë, edhe në ti e pjesa jetës time. Kupa, tash nga ka të regu edhe Egzona, në fillim 37 i vjen, 37 kupa, e që tash s'muj me ndohë, do me thonë, se janë ato kupët të kupës Kosovës e kupës që kemi finohë kampionat. E për medalje, po mduke që ka qenë 17 medalje... 37 medalje, po. 37 medalje, po, nëse janë titë, po. Po, unë të përdu me lidhë dhe që kam qenë... Ti e kje dhe një kështu që ta venja për që e bëjmë dhe ka dhe se ju pëse i kje a 4 po për ato se logariti, për ato nuk e logariti, po kam edhe që kom fitu një sljant një, dhe me thonë kampionat, edhe ajo, dhe me thonë 38 i bjë. Jena në fund, gati, edhe? Po, e kemi veç edhe një video, nuk është pytje, është një mesaj, në të shta është një shpreje dashurisë ndryshe, pavarësisht a fitohen apo jo, për fmi gjithmonë po besoj që je maj mirë, kështu që po e përshumë edhe një video edhe me kaqë po e përnbili me videot e familjes. Babi ka pjan, babi ka pjan, babi ka pjan, babi ka pjan. Dionisi, babi kampion. Po, babi. Këmë shumë dhe kësë kafaj kampion, kampion, që sa u rrit me që... Mos më rrejt, më keni befasue, më keni prek, dhe me thonë me këto videot. Se Djoli bashkë i ko 3 vjetë gjysëm. Kjo është dhe me thonë edhe gjithë shka që e kom. Apo vëtëne, se bashkë me vojzën teme, normal. Këtu pisho që nuk ka gabu Djoli, përrime e më kampione, edhe une gjithmonë do me thonë që tash edhe gruem ka tregu që ka fillu, se ka shiku edhe aj vetë lojë në televizor, ka fillu do me thonë me ndalu, dalim e bo do me thonë lojë. Dhe s'ka s'ko mujta me përcjel tha lojë, se që shpërcjel ka i tha me gishtë, që shtu tha ku o babi, ku o topi, ku o babi, ku o topi. Falimderit shumë tha për... Edo, jemi ju gati në fund të bisedës tonë, po flasim pak për lojën e fundit, për lojën mjaftë interesante, një lojë që nga botë me lojët zamrës, lojën kunder Varesën të Italisë, që e lojëtën para pak ditësh, për 3 pikë se patëm fatin që me korë sukses. Mirë po, ka që një ndeshje historike. Edhe pse ishim dukë shumë më të mirë gjatë gjatë lojës, po. Një 3 pikë që jo të e këthej besimin të lojëtarë të dha 2-3 pikë tjera, të regona pak për qëtë ndeshje historike që e patë Prishtina. Po, kjo është realitet se kjo është na si klub kemi inë historisë, sepse me kalu në rundën e tretë me këto ekipe që ka që janë shumë matë organizume edhe që kanë bugjetin shumë matë masë se na është qka për një për mrekulli, po së qërish me Varezën e dini qëfare historinë e kanë si ekipë. Djetar, kampion në Italijë, po, 5 në Euroligë, Euroligës, po, kampioni i Euroligës, plus e kanë trenerit që ka u thejt që edhe përfasuse në Italijës, kanë bugjetin e kanë organizimi së foli, dhe ma mirë mos me foli për atë ekipën. Ma mirë mos të qëllë zoti me lujt me ta. Pio të tregoj, thash, se kjo basketbol, apo pëtën se na i kemi ditë që kemi përbol një ekip që o shumë shtirë me mujtë. Apo do më kretë të gjithë kanë thonë që ju keni me upë. So keni me upë, tha, 20-30, thash. Ljeni thash, unë e thash gjithë në ljeni fushës. Se kemi ditë që ku ljumë para tifos tonë në solën të na, adin para tifos tonë kemi gjose me mujtë gjdo ekip që vjen këto. Si për shambull Pinar Kashiaka që ka qene, kemi mujtë, do me thonë për 4 pish diferencë. Edhe të gjithë në kodë befasumë. Po së qërish me Varezin, po të regoj që atmosfera ka qene mrekulushme, letartë kanë luftu. Dhe në funde keni po që nuk kemi pas fuqi ma shumë. Sepse neve nga kanë ngarku edhe këto lojt për kupë, kemi pas 3 lojt për kupë për një vdit.
Për Kosovën. Po, Kosovën, se u duf me uthu, do me thonë, tri herë në Rahovec, edhe mu këthy, do me thonë, edhe kjo është një pjesë... Edhe se kanë drejsh rrugën hala me... Po, po, ashtu edhe nuk kemi mu... Rruga me grofa, rrugën... Edhe nuk kemi mu, do me thonë, bash mirë mu këthjel, do me thonë edhe mas asojloj, se mas tre dite kemi pas mene, mas dy dite kemi pas mu pregadit për Varezën, por do me thonë, na qa është më rëndësi që kemi luftu. Po se që rrish, do me thonë, une për vetë une shumë i knaqë që shkom luft. Do me thonë, so minuta kam pru, so minuta kam qenë fush, 15 minuta, 20 minuta, sot do që jam, une për vetë, do me thonë, e jepi maksimumin. Për mu është më rëndësi, une thashe dhe fillim, për mu është më rëndësi ekipa si ekip me fitu. Se nëse fiton individi, apo po pëtën, ekipa, do me thonë, hup. Apo pëtën, e nëse fiton ekipa, tani fitojmë edhe nas individ. Që kjo është, do me thonë, shumë e rëndësi për neve. Dhe normal, une për lojën time, une jem shumë i knoqër. Ato minuta që kom ljujt, shumë i knoqër me Varezën. Se kemi ditë që reku në porë kanë kriju një papërsi, tani na jemi këthy në lojë, do me thonë, e kemi tregu një që e kemi edhe një lojë. Se ai vetërneri ka thonë e tyne sa duhet mu friksu ta ekipën e Prishtinës, ku ljujmë si vendas, se kemi shumë tranzicionin që thonë na kundërsullin e mirë. Dhe luftojnë, tha, kurën në fushën e vetë luftojnë. Dhe te na u vrejt ajo lodhja e letorve, dhe nuk kemi posë në brime. Kjo ekip me mbajt një dhe apo fitojmë ajo dhe me u përcaktu fitusin sekundat e fundit, është arritje e madhe, kështu që... Falimderit që na bani krenar, me pak fjallë. Falimderit të juve që na keni për qelë, falimderit të gjithë që kanë qenë prezent në palestrë, ka qenë një atmosfera mrekullueshme, por besoj, tash do të jepim, ne kemi lojën kthyse me 13 mars në Varezë. Besoj që do të jepim maksimumin, tash që thonë na sportista, sportista thonë na topi rumbullak. Tash ndoshta nuk i shkon aty, ne thash ne na shkojmë. Edhe mund katër diferencë, por domethënë që është shumë e vështirë domethënë se si vendas me lojën. Edhe për fund, meqense minuta të shkun shpejt, po falim për gjithçka pak e nga pak. Për fund, ku që atë dedikojnë gjithë suksesin që e ke arritë të rrisuat? A ke ndo një person ose dedikojnë veçan ti që ja dedikojnë gjithë këto trofe ose gjithë këtë sukses? Po, shiko, unë e thashen... Familje, natyresht. Gjithmonë. Familja vend parë, do me thonë, Kjo veç jo veç të une, apo u tonë, kjo gjithë ka, do me thonë, unë gjithë më në ku posë për krohje për familjes, unë e dedikoj gjithë më në familjes edhe falinderoj. Familjes, do me thonë, për krohje që ku posë, gjithë më. Por mos me haru, se gjithë kjo suksesi lidhet me shikus të në plisët. Do me thonë, pa ata e në letori unë i gjoshtë, pa ata në nuk ishim mujtë, unë e personalisht, si individualisht, edhe si ekip, kolektiv, na nuk ishim mujtë. Na nuk ishim mujtë me posë këtë sukses. Posa qërish, do me thonë, duhet me falenderu plisave, do me thonë për këtë suksesin kolektiv edhe individualisht. Shumë falënderit edhe. Shumë falënderit edhe edhe një herë që erdhe, po shpresojmë që kalojmë mirë këtu minuta me neve, edhe po besojmë që kemi me të pasë sërish për sukses e tjera me punë atërështë. Falënderit edhe për ftesë edhe falënderit për befasi që më kene. Shumë falënderit. Onat është tashmë në studio me neve. Onat, faleminderit shumë që erdhe në emisionin Zo. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Po kënaqna me juve. Qysh mani? Dhe më thanë një 15 minuta kena kërë. Jena kënaqë të dalë e një të kërë se prova skemat. Dere sa u më në gati, po. Onat, e pas parasysh faktin që kove të fundit po prezentohen shumë artista, rap artista të rinë në skenën muzikore. Ti e prej atyne rap artistave dë vjetër në këtë industri që po vazhdan me qenë shumë aktiv dhe me i bu balë konkurencës një farë forme. Qka po menon që të manë ka që përqeshëm në këtë pozicion që e ki në hip-hop kulturën? Pa e menoj që një kualitet edhe shëqnia, kryesisht. Keshëm pak ma erët pasi që e manë menë edhe e konë në të rrisë edhe në Amazing Benjeri. Sa vjetë ju bon t'i dijes ava së kohë? Po, ta jo mu kujtu ma erët. Që da keshëm, në gëshat dhe vjetë i pas këmë bo. Intervista jo në parë, kështë që këna dalë me një televizion, jena akonë, në atë kohë këna pasë muzikën ma shumë si... Hobby edhe jonë konë në atë kohë ti sa e majnë me punëtor të sakë të Amazing Benjeri, kështë nga patarë pak shumë interesant me dalë në televizion me volë. U konë dy konë, mështi një 11-12 vjetë,
besoj që qatë të dihoni ka 10, në 7 di. Për tëmë të 12 vjetë, në mëjme tonë që nuk je dalë shumë në përmedia. Nuk është se i ti hapë me neve je, se në bashkëpunoj me kretë, për shumë në përmedia nuk është se ki qefë shumë me dalë. Pse? Po... A ki qefë ma shumë me full për që ata që e bënë? Jo, a di në shkët me të më konë shumë i sinqertë. Dhe që shumë do këtë për emisionit e emision veç me ndru venë se senet jenë zakonisht njëta. Nuk ka që jenë kundur me dalë ose që nuk më pëlqenë. Po ka njerë po mërzit në asë diqysh fjesht pedi qa ku mu përgjigje dhe pedi qa ku me kalu. Këtu si më konë kjo hera e parë, që që pa ta qefë dhe këtu me pa qa u ma veli. Mirje nga dhe që ta shtik, nga kesh me një pytja. Jo, me kesh gjithmon keshim, nga knaqe, më knaqe nga gjithkona, më... Që ajo që nuk ma bën pak interesant në ashtë. Absolutisht që po. Të shohem dhe në fund. E din që me Majkun i ke vazhdu normalisht bashkëpunimet edhepse ju në emrin TDS, po bashkëpunimet mes juve kanë vazhdu edhe prej kohës sa ju jeni babastars. Së fundu e keni publiku këngën Feridojt, a po ja u thirë në shpash dojt a jo? Si, jo. Këtë në erë nga kanë thirë. Ta që kena shok. Kajnë, dojt i këni po shoka. Se po shkojnë e dojt në për koncertë. Sa interesant jo, do me thonë, sa ma shumë vjetë që po bëni, po shkojnë të dojt, a se kjo gjenërot. Po që ashtë është, ta vëdim ta një shetë që farë bu të lakina ke bu, si fmi, kështë që sa ma shumë. Ja njësë shkojnë. Ta që dojnë a mu afru ma shumë. Mi do ashtë ma shumë. Onat, aje po flasim pak për bjesat, se është një tema janë bjesat bashkë ato antarë që kanë qenë, nuk janë. Ta dim njerë për gjithmonë të qarojmë për antarë të përshikus të anë, ata që në përsjelim edhe emisionin, po edhe në Facebook, ka pas shumë pytje, bjesë, ku shumë mentalisht? Pjesë e këti label-e. Qire bava astarës janë krejtë edhe sa askush. Me një farë forme, kush dënë me kun bava astarës, është bava astarës. Ka njeri që thëtë unë janë bava astarës, edhe në nuk më një amë u kërku, në amë kun bava astarës. Nasë shumë moti nuk jena, se cilë kena ashtu të punojna në veti, do me thonë me emrat artistik në veti, kështu që kush nuk është me mesin tonë, sot është zgjede e tina. Kush nuk është realisht? Paj nuk... Skivi nuk përbesoj përflasim, kështu ma shumë përshikus. Se është kjo tema që gjithmonë diskutohet kush është? Është Onati, Majku, Geti? Po une tash nuk mëj me thonë që nuk është asaj as... është kjo se nuk është aj kur... Kush në deklaru që janë? Aj nëse kush dënë me kun është baba stars. Hapë njeni hala? Po po, na jena të hapën gjithmonë, do me thonë nuk mëjmë janë dalju kërkujna për më kun ose më s'mu kun aty. Po thjeshtë njerës t'i kanë zgjedhë punë të veta dhe kush menon që është e mira për të që ashtu të të presin të mirat. Okej, perfekt. Edhe kjo është sharu për shikustan. E din që bashkëpunimet kryesisht i bëni me antarët e bjesave, babastarësave, po ti një është po ashtu edhe për bashkëpunimet shumë interesante që i ki me femra. Për para, për shambull, nuk ka pas repartiste femra që shkoa sot, nështë ta kjo është arsua pëse nuk ka qenë bashkëpunimet këti loje, po kanë qenë bashkëpunime për shambull shumë interesante si kjo me Rovina Dillon, një tjetër me Samantën, ma ca më kujtojtë. A është të pështirë për juve repartistave, repartistat me bo, bashkëpunime me këngëtare që nuk janë gjëndrit juj, edhe që nështë ta faktikisht edhe kanga, në fund nuk del produkt hip-hop, po del një farë mixi, R&B. Po qaja është, qëre i popi është, ka shumë metoda në qysh më nëshmu hapë, në qelë në tëkshtë që për neve besaj, paktën për mua shumë izi mu kysh me një mua be dikuj tjetër, edhe qaja më pëlqenë ma shumë, për në me më tërhek nëse, është një rock band edhe një reperës, se diqka ketë jashtë me një repera, është një kombinim i mirë. Po zakonisht, reperat e kanë shumë atletë mu kyqë në cilën do zhëndër tjetër. E për shembol me Rovina Dillon për mu honi bashkëpunim shumë që interesant, dhe me thonë vetë kërë këm kanë tregu për bashkëpunimin, kështut e ku marë kohë gjak shtut me entuziasm se e një shumati, ka vlera shumë të mdoja të une si konktare edhe në kom dit që kom e bëhë tash me ta, për mu koni kom kalu një kosh shumë të mirë për deri sa o punu kanga dhe deri në fundu koni gjithë shka shumë nice, koni eksperiencë shumë e mirë. Për nalëm dhe pak të kjo pjesa, kanga gati në fund jeni prezentu, mirë po shumë shpejt u bohit, edhe di që në finale krejt publiku e ka kënu. Të regëm, a u konë të synimi për me marë pjesë këngë magjike, a u paramenu di shka tjetër dhe në fund ka ndru, keni marë pjesë qysh
Qysh ka deri te shkëpashkolla? Jo, unë për mua kon hera e parë që kam marr pjesë në festival. Edhe kom kur në jetë nuk e kam menuar me marr pjesë në festival, ashtu të them sinqerisht. U kon ideja që më kanë ftu në Kang me Rovena Dilën, edhe për mua nuk ka pas rëndësi a është festival, a është okay. Vet më ka ftu një këngëtar që për mua ka për në më vlerë, ashtu se ka edhe më herët edhe çfarë do koftë ajo në s'kam shumë me refuzuar atë. Kështu që kur e kam pa vetën jam dalë me një festival me shumë drita. A ke nice? Like Eurovision. Kështu po për mua ke diçka ke tjetër, a vetëm një eksperiencë ke tjetër, pse unë kam performuar zakonisht kom koncerte sa në tilla, u kon hera e parë që çështë do ke eksperjenca e festivaleve. A është ndjenjë mirë? Atë kapit me marr pjesë për shkak të. Nice, është mirë në fund fundit. Çka do të ofro duhet më bën vetja, apo kupton? Edhe nëse e gjem gjithkonë besoj që mundesh me gjet veten me çato sanë çaj dën ti mundesh më përshtat gjithkonë. Për mua kom për një vend nice, edhe pse nashta më herët nëse i kisha kshyr edhe i kisha pa që ishin rrjedhin ngjarje të çabot aty tek nashta nuk kam kishku mendja me marr pjesë se nuk kam tepi tilla vetëm, po kur veç kur um hi aty më ana, ma jam kënaq thjesht u koni kënaqësi për mua. Kom pas edhe kolegë të tjerë, cëllën si kisha pa më atë, s'kam nejt më atë me ta, këna kalu kohë të mirë. A kishe ndjenjën e garës, apo shkove thjesht jo, veç për të Shumë seriosisht, nuk e kom, as pak nuk e kom menu që atë sen, jo që nëjë sen se zakonisht e di që shumë mirë në këto sene, se vetë në ashtë kisha menu, po thjesht për në me nuk kom ka interesu ajo, e që as pak, e që në fund e kom marrë vesh kështu bilë edhe që Që do të me vëtu t'i kërë? Që ka pas randit, jo, nuk e kom di që ka randit, e tjesht, e kom pas që ka qmime edhe... Nuk u konë rëndësishma. Rëndësishma që ka nga... Qëre, për mu nuk ka rëndë, asa ajo fjalla nuk vlen me rëndësi me marë pjesë, ajo vlen, po në thjesht nuk kom hi me fitu di qka. Po. Ka qenë një eksperiencë e mirë, një kongë shumë e mirë, një bashkëpunim shumë interesant, kështu që ja ka vlerë. Edhe u fitu një qmime që dhe bashkë e ka meritu kanga, kanga me stelë, da me fanë. Për në me ka pas një stil në ndryshë, Rovena ka kënu, diçka që asë se kom një maherët, unë jam kjo ishtë dikon që si jam konë maherët. Edhe definitivisht ka qenë bashkëpunimi ma interesant në komplet festivalin këtë vetë. Ekzam, po shkojmë me diçka shumë interesant për Onatin. Pjesë e emisionit tonë, Onat, që janë disa fotografi që mësafir tonë i komentojnë. Njëra që komentojnë këto fotografi është më pëlqen ose nuk më pëlqen edhe arsujem pëse. Pëlqen, nuk pëlqen. Like, dislike, pëlqen, pse? Ose nuk më pëlqen, edhe arsyem pse të pëlqen ose pse jo. Okay. Po e shohim foton e parë. Lutëm sa më sinqert. E di që je shumë i sinqert, po këtë rast edhe më i sinqert, dhe foto e parë. Gjencila. Mirtezaj. Nice. Varet. Fotoja po më pëlqen. Këngëtari, flasim gjithmonë për anën profesionale. Jo që shu dalën foto, është e bukur asë është. Okay, po, nice. Nuk ka që kom ngu shumë, diçka që mujme me ditë shumë na e sen për to, po që ato kanë që i kom një, okej, okay, fajn, nice. Like. Okej, okay, foto e dytë. A ke një? Gjiko. Gjiko. Like. Për? Se? Më pëlqen, se reper është nice. Nice. Foto e tretë. Luana. Vjolta. Luana. Dihet! Dihet! Like. Pse like? A veç dihet? Paj, tashunit Luan, tashunit s'po di se Luana është edhe këngëtare dhe... Prezentuse. Prezentuse në televizion, kështu që une ma shumë me të thonë drejtën e shosi prezentuse edhe më pëlqen shumë si prezentuse që është. Absolutisht. Nuk tash nëse më vesën si këngëtare, une Për e parë, kur e pashmë, shkaj me njëtë e prezentusja. Okej, okay. Pëllojmë pra në që të këndë dështrim. Foto e katërt. Fero. Fero, gang, gang. Nice like e ka Fero. Më pëlqen, sidomos më kara më njoftu me Fero në kështë në dikun jashtë në Zvicër. Kara me ne një ditë komplet me to, nga ka vonu aeroplani, kena me të bashkë në aeroport. U konë shumë i hapën me mua dhe më përqenë shumë puna e ti cëllat ja kumë një une që mi ka të regu edhe like e ka. E ki gjetë vetën me nëjë kankë? A mëllë të marrë nëjë bashkëpunim? A si vishë e potencove? Nuk e di ajo tjetër sen. Like i menu? Pa i po më në të dhe mu, po më se di, nuk e di se këto sen e ndodhin spontanisht diqysh. Foto e pest edhe e fundit. Kida? Tajna. Tajna. Kjo... Tash që shë kumë like e ka fillimisht
nuk më e sem që dislike I kërkon diçka po thjesht për ne më keq që më qytet nuk e kanë që Jo jo. Është shumë interesant që ti po thuaj se me krejt e ki mirë. E ki mirë. Pa I nuk mundoj, a din çysh njëri, unë jam unë mendoj që njëri mundohet gjithmonë me gjë të vonë kime. Kime, në vetë. Gjilpon, qësh është ajo? Gjilpon në ndeti. Gjilpon në ndeti në gjilpon. Në gjithë ndeti në gjilpon, së vëmë. E une e maj që dhënë, për në ima mas pari a kopi një sanë të mirë njërit edhe për tjera nuk më interesën. Thjesht tajna nëse veç të ajo, metëm më ka pëlqy, fillimisht më ka pëlqy që u dalë një reperk, edhe pëse une kom njoftë shumë reperka ma heret, kom pas kong me reperka ma heret. MC Mimo? Jo, jo MC Qika për mu koni MC cëllën e veqaj në ashta mas shumë të në hip-hopin Shqip. Jo, që veq si femën, po nëse kom pas si femën ajo në kategori me mashkuj. Ka pas një flow, ka pas një skill këtë jashtë ne veqaj në akon. Po këthej e ma për okay. Tajna. Nice. Like e kosh. Qika e mirë. Të pëlqen për kong që I sjell, për mënyrën që është repon, për... Po më pëlqen mas pari që ka marrë guximin me repovat, mas pari. Tani më pëlqen edhe senet, tash sa më pëlqen, tek më pëlqen, nuk është shumë e rëndësi, po më pëlqen. Nice është. Onat, like e ka. Në realisht, je prej trollve artistave, unë t'një edhe personalisht, me një lagje, jemi rritë bashkë, nuk I ndryshu, ka shumë rap artista që kanë ndryshu me kohën. A menon që kjo ndodh që nuk din me menaxhu famën, ju del Fidor është fama. Ti je po që ai njëti që sot shifem I nesër krap mu I më pa nuk I ndryshu, qofë si personalitet, qofë si karakter, vazhdo me qenë nati I kohës t'i djesave. Ai nuk e paj si fajm derit, ma zvari se kështu... Hale për shpi se kështu. Po ma veçan karakterin, a zhe... Paj nuk e di... Se cilë njeri e ka të metat e vetë, a thash edhe ma herë. A shtir me menaxhu famën? Qëtu da është ta medalja? Pa, une besoj që për një me është shtirë, seriosisht është shtirë, se une për shambull nuk jam konë kur në shpeshare dhe harroj që jem njëri që shina në televizion, apo merë vesh. Nuk, që eve, nuk e kam qatë sen primar. Shumë primar. Dikush e ka dhe jepët shumë masaj dhe masanej ka ku ku dëshpërohën sen edhe mujnë me ndru me ranë depresion ose me kalu më bidozë. Mm-hmm. Pozitivitetit edhe ajo është e ka të metat e veta që të kënë të i bën kesh. Shkur të shqip vazhdo që kështë e je, pa ndere. Pa ndere të shumë. Për ta letësaj, për ta kryjë që ta. Thank you. Unë edhe o Arbri kemi nga një zarfë që është përsha dhe vatë. Brenda në zarfë... Jemi një 500 edhe një 100. I merë me vete. Bujme me akadumit të dhe këni 500 edhe në dojnë. Pas mirë. Apo e kjo në amfitim. Nga, Onat, mrena ka në jonë tri pytje. Ti zgjedhë e cilin zarfë po dojnë. Kemi ledzu vesh tri pytje njonit zarfë. Edhe me u përgjigj vazhdim. Jënë pytje të njejt, a ndi ata? Jo, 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 ndryshe. Vashësht, që në ndonë ti, e zhjith. Ko që zë? Flamuri, përsham flamuri ku që zë. Ku që është e bugur, po... Po I tutë është, a? Din edhe me dëshpru, ama zezëm. Edhe veç zë. Hajte. A unë duna mi lezu pytje? Po, e lezëm vetë, përgjigjë është vetë. Nuk do me thonë që duesh me u përgjigj në rënditje në njej që shonë të shkru me pytjet. Qysh t'ki shefte e banë rënditje, e zxedhë? Okej. Okay. Kujt ja dedikojnë suksesin? Familjes? Nashta? Nuk e di. Kush është për ty reperi ma e mirë shqiptar? Përveç të majki? Nese ishe dasht me vendos për një bashkëpunim në mes të Ledri Vullës apo Noizit, cila dhe të ishte zxedhja jote? Ledre. Ledre. Nëse ish dasht... Po, you have a decision, me zhjetë, mi disë kaj, ose ledre vullam. Shumë mirë bëhone që I morët një atë vëshes e letë, edhe me këtu e vini që neve. Zarë vini që ishë. Tu ma të pasën. Jo, e ndrove tash, unë e të tesha po të mirë. Se da me dhe ato, se kom dhe... Me të bo gjash shems. Veq më së vëdhë më. Okej. Kur vendos me lansu një kong,
sa është vështirë për ty me zgjedhë cilën, sepse dim që ju repartistat nuk më e vështirë. Po, nuk është se punoni këtë këngë edhe këto apo e publikoni më njëherë. Punoni shumë nuk i di a ki po. Në fund është apo në zgjedhjen veç çush apo për zgjedhjen. Ajo për ne më e vështira është për mua po tholi personalisht. Është momenti më i vështirë kur ti kryen këngët edhe se dëm cilën me qit se jo masanej, plus është një problem tjetër se ti je të punu në ato kongë në stop edhe je të ini në stop. Edhe për thëmë është konga e parë të bëhet pak ma shpejt, të mësosh, është ta bajat, djallë konga e dytë, është ma fresht të pëlqen, ma shumë se është ma fresht të kjo tjetër. Masanej jo këgja problem se nuk e din tash a puna që kjo je mërzit pak s'piksoje, kjo është shumë fresht. Ka në konsultan, mas shumë ti? Po normalisht që grupin për që ato e me tash aty edhe kam një label fantastik, ve, më knaqë nga kur vjen puna qëto sene mi diskutu se për në me i diskutojmë shumë mirë. Kush është ajtë mas kritiko? Gete? Gete, normalisht. Gete. Momentalisht a i të punu në diçka, ka me pas në i projektri, me qenë se ka jënë bo 2 muj prej projektit fundit bashkë me Majkon. Po, që tash në marë se kam një projekt vetë, në kam sëllë që dhe në kam kryu edhe me klip, që po presën veç dita. Gjatë këtyre ditve, do me thonë, ka me u publiku? Me kam pak problem me montaj të spotit. Vesh me një prill mos e që të zamën, anësës besëm kërë kërështë. Jo, të besë që mas. Okej, është në procedurat montajës? Po, procedurat montajës. E kena bu një 2-3 montajës, e kena pas pak probleme me të ciklima dhvo, vlakështë që besoj që qëta shumë shpejt kryur. Stili i zakon shumë, aj që të karakterizan ty, po? Valla, bashkë, tash se spedi edhe dikush, po të spedi qësh po merë në ju, faktikisht në të stili e më po, po është një kongë pak ma ritmike, është pak ma verore, nuk është majë, nuk është shumë hip-hop. Okej. Ama është kogja interesant që për një men, jo që ka nga e, për më pëllqeni. Onat, sëpërja e knash me neve, na o knashëm shumë me ty, po shpesoj me të pas prap herave tjera. Shijem. Kjo dherë është e qedjo. Shumë falemderit, Onat. Falemderit, edhe njëherë edhe të mirë presim. Ishte knaci. Knaci jam më shumë ka qenë e Jona. Shikues dashur, kaq për sonte, këtu po përshëndetemi duke lënë takim sërish të shtunën tjetër në terminin e ri duke filluar nga ora 21:30 në Radio Televizionin e Kosovës. E duke shpresuar që rindat të kënaqur me gjitha që kemi përgatitur për juve, ju mos harroni që emisionin tonë të plot mund ta ndiqni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, gjithashtu mundeni me na ndjekë edhe në faqet tona e zona Rafuna ka një, unë e kam ardhur se ka një, po e kemi edhe faqet tona nZa RTK, qoftë në Facebook ashtu edhe në Instagram, ku i postojmë gjitha kronikat dhe emisionin e plot. Kaq për sonte. Faleminderit. Takohemi sërish shtunën tjetër. Natën. Tong, natën.